Alo, përshëndetje zonja zotri, mirë se keni ardhur në emisionin Ora Ekonomi. Faktikisht po diskutoj pak më parë me të ftuarit për sa i përket asaj që është dhe tema e ditës, tema e javës, tema e vitit në Shqipëri. Nëse do ndryshojë sistemi fiskal apo jo, do kemi taks progresive, sa do jetë niveli i tij dhe çfarë do thotë kjo për bizneset vendase dhe për konkurrueshmërinë e Shqipërisë në vend. Kemi të ftuar faktikisht zotin Nezir Haldeta, i cili është zëvendës ministri i financave nga viti 2009 deri në vitin 2013. Deri në shtator të vitit 2013, ka dijeni se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre 4 viteve, çfarë ndodhi faktikisht për sa i përket bizneseve të cilët nuk u paguan në kohë dhe sa ishte detyrimi i tyre. Zoti Haldeta, mirë se erdhët në emisionin Ora Ekonomi. Faleminderit, mersi. Gjithashtu kemi të ftuar zotin Olti Rrëmbullaku, i cili është pedagog, një mbrojtës si thua publik i taksës progresive para se ajo të implementohej ose që mund të implementohet dhe do të diskutojmë sot nëse jeni akoma me të njëjtin mendim apo jo. Zoti Rrëmbullaku, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëmje. Gjithashtu kemi në linjë direkte zotin Erik Oceka, i cili është gjithashtu një njohësi i financave publike dhe me këndvështrim të tij dhe disa faktikisht kemi marrë disa për grafikëve të impunimit të tij për diskutuar sot nëse është politika e dur apo jo. Zoti Ceka, faleminderit që pranuat ftesën. Edhe unë ju falenderoj për ftesën tuaj. Atëherë, tema është shumë e nxehtë. Do bëjmë një ndarje të shpejtë. Zoti Haldeta do të japim 2 minuta kohë për të thënë pse taksa e sheshtë është taksa e dur dhe ajo do të mbajtur për 4 vite të ardhme dhe më pas zoti Rrëmbullaku 2 minuta gjithashtu pse taksa progresive. Në mënyrë shumë precize. Njëherë së pari, ky debat është debat shumë i rëndësishëm absolutisht edhe ky mision është një nga të paktat emisione që në fakt ekonomia është tema kryesore që duhet trajtuar edhe majoranca e duhet ta kishte prioritet në gjitha prioritetet. Është bërë debat për shumë vitesh që kur është implementuar taksa shesh dhe taks progresive. Arsye e parë, ne nuk konkurrojmë si thuash ose vetëm për të sillur atë investimin e huaj në vend vet, por konkurrojmë me rajonin. Dhe kjo është një arsye shumë rëndësishme që ne për ta implementuar këtë lloj taksash. Pa një konkurrencë me rajonin që na bën atraktiv vendin. Së pari, së dyti, mbajtja e taksës shesht i jep pritikueshmëri biznesit, vendimarrjes, sipërmarrjes huaj dhe të vendeve, sa më pak oscilacione në strukturën rregullatore të taksave, aq më pak ndikim negativ ka në biznes, në sipërmarrje, në parashikueshmëri, në pritikueshmëri, sepse në fund fundit çdo vendimarrje e orientuar e biznesit kërkon parashikueshmëri, kërkon pritikueshmëri dhe vazhdimësi në këtë. Së treti është thjeshtësia me të cilën si thua kostet administrative që i asociohet me këtë regjim është jashtëzakonisht e thjeshtë. Kjo është e vërtetuar jo vetëm në situatën e rastin tonë, por edhe ato vende që e kanë aplikuar kanë gjetur kosto administrative jashtëzakonisht të ulët. Dhe e katërta, që është shumë e rëndësishme, reduktim evazionit fiskal, reduktim të ekonomisë informale në rajon, por Shqipëria vazhdon akoma të ketë këtë lloj problematike dhe prezantimi i një strukture tatimore me shumë shkallë, me shumë situash progresivitet etj. Bizneset, individet nuk janë të inkurajuara për të qenë compliant ose të përputhshëm me sistemin, por do të kërkojnë mënyra për të shmangur dhe për të devijuar. Pra po, këto janë katër arsyet kryesore që e kanë dhe eksperjenca e gjithë këtyre viteve ka dëshmuar që ajo ka patur shumë benefite për vendin dhe ekonominë. Okej, okay, atëherë për i rifreskoj edhe një herë për publikun, e para ishte konkurrueshmëria rajonale, që Shqipëria mban konkurrueshmëri, parashikueshmëria e bizneseve për sa i përket kosteve të ardhme, është thjeshtësia dhe kosto e ulët e saj, dhe gjithashtu është reduktimi i evazionit fiskal. Këto ishin katër argumentet pse duhet mbajtur taksa shesht. Zoti Rrëmbullaku? Po, në fakt ndihem me të parën që ose do i përgjigjem kështu, prirja. Zgjedhja është e juaj, 2 minuta dhe keni po. E vendeve Shqinj e vendeve të Ballkanit tashmë është në kthes. Jo vetëm Shqipëria, le të themi është kthes, por edhe Serbia ka shumë elemente të taksimit progresiv, të paktën tek të ardhurat personale, po ashtu janë diskutime që bëhen edhe në vende të tjera si Maqedoni dhe Bullgari. Kroacia ka vite që ka kthyer sistemin, sidomos për pjesën e të ardhurat që quhen të drejtuesve të lartë kompanive, të ardhurat më të lartë, pra, të ardhurat
e drejtuesve ekzekutiv, Serbia dhe le të themi Rumania deri duke e kanë bërë në nivel të konsiderueshëm këtë. Po. Bullgaria dhe të paktën vendet fqin po e diskutojnë, pa diskutim Kroacia siç tash Slovenia janë vende me progresivitet shumë të qartë. Pra nëse marrim rajonin e ngushtë flasim gjithmonë. Vetëm Kosova dhe Mali Zi janë vende që nuk kanë hyrë akoma në këtë lojën e diskutimit. Kemi dhe vendet tjera pak më lart, Europës Lindore, Slovakia, e tjera që kanë kthyer sistem. Tjetër, paparazia e tarë fiskale në Shqipëri është shumë e lartë. Pra, duhet kemi parasysh që tatimet kryesore në Shqipëri janë tatimet mbi konsumin dhe janë tatime thellësisht regresive. Janë tatime që nuk marrin aq sa duhet nga stresat që kanë tarë të lartë. Por, e themi përplasin gjithë barrën fiskale të individet me tarë të ulta. Dhe vetë tatimet mbi konsumin në Shqipëri kanë qenë gjithmonë tatime me një normë standarde, nuk kanë pasur asnjëherë zbritje apo përjashtime të rëndësishme, dhe kjo paketë fiskale për herë të parë besohet, unë nuk e dim se nuk e kemi parë, por besohet se do ndikoj deri diku paksimin e regresivitetit të tatimit të konsumit, dhe sa do të ndikosh, sa do të ndryshosh, duhet kemi parasysh që nuk e... Jeni drejtë fundit kohës të 2 minutës. Po, nuk e heq dot pa, le të themi, rritur edhe progresivitetin e tatimit mbi të ardhmen. Tjetër, pa diskutim që tatimi mbi të ardhmen dhe tatimi mbi konsumin në Shqipëri duhet të shërbejnë të dyja një bare fiskale të shpërndarë drejt, Partia Socialiste thotë në mënyrë të ndershme, por që nxit konsumin. Dhe në fakt ekonomia shqiptare në këtë moment ka probleme shumë dhaja me konsumin, është një nga tregusit kryesor ekonomik që ka rënë. Dhe si mund nxit konsumi? Mund nxit aty ku taj grupi popullsisë që e, le të themi, bën më kollaj konsumin ose që ka pjesë më të madhe konsumin, siç janë tarët e ulta dhe të mesme. Keni pikë të katërt apo do e lëni me 3 pikë? Jo, këto pikë, po, këto pika. Atë po i rikthejmë edhe një herë këto 4 pikave, pra zonë zotëri jemi faktikisht nga viti 2008 me një regjim taksash dhe sistemi fiskal ku kemi patur taksën e shesht, 10% si për të ardhur personale, ashtu edhe për të tatim fitimin. Katër argumente që zoti Ardeta i paraqiti ishin konkurrueshmëria e rajonit që mbetemi njësoj si rajoni në këtë taks, parashikueshmëria e bizneseve që e din se sa është dhe jo ndryshimet e shpeshta, thjeshtësia dhe kostet ulet administrative si dhe reduktimi i evazionit. Ndërkohë zoti Rumbullaku në kundërpërgjigje shprehet që shtetet të tjera në rajon, si Kroacia përmendur ty apo edhe Serbia, po i rikthehen një lloj mënyre. E ka pasur. Serbia është kthyer dhe diskutohet edhe në Bullgari dhe në Maqedoni. Gjithashtu thoni ju paparazia të ardhme, pra më shumë paguan ata që në konsum direkt dhe mbledhja nga TVSH-ja dhe të pasur paguan. Dhe gjithashtu është drejtësia apo ndeshmëria në shoqëri kush që është e famshme, kush merr më shumë paguan më shumë apo jo. Po, dhe kjo është pika tretë, në fakt ishte lidhje me konsumin, me nxitjen e konsumit përgjithshëm. Nxitja e konsumit pikërisht për drejtësinë. Atëherë jemi në këtë pikë. Kto janë teorikisht të pranuar apo jo? Të dyja argumentat unë i pranoj, qëndrojnë të dyja, nuk është se janë jashtë logjikës ekonomike. Ndërkohë zoti Ceka, ju nuk e dini se ndani të njëjtin mendim, pra si thua një palë tretë në këtë argument. Po ta shikojmë çështjen nga koncepti teorik. Po. Të dy zotrinjt janë totalisht 100% gabim, sepse taksa e shesht nuk është e kundërta e taksës progresive. Ka tre lloj taksash: taksa progresive, proporcionale dhe regresive. Taksa e shesht është thjesht një rast i veçantë i taksës progresive, sepse shprehet në përqindje. Dhe është rënë dakord që ky 10% të jetë njësoj për të gjithë. Në aspektin praktik, në të gjithë vendet e Evropës Lindore, vitet e fundit është aplikuar taksa e shesht në nivele ndryshme. Rusia 23-25, Rumania 16, Mendovi që ta çonte 19, këto vendet e tjera 12 e ka Maqedonia e tjera. Problemi qëndron këtu. Cili është ai sistem taksash që na duhet ne në Shqipëri që të na sjellë sa më shumë të ardhurën buxhetin e shtetit? Cili është ai portofolio taksash që duhet grumbullojmë ne? Që edhe të lejoj e curin e biznesit, edhe të mos i vrasi qytetarët, po edhe të na sjelli para në buxhetin e shtetit. Ne, 3 vitet e fundit, diku të 3 miliard dollarë që kemi mbledhur nga taksat, dhe nuk është se pjesën më të madhe e pas ka kjo taksa shesht. Pjesa më madhe vjen nga taksat direkte, nga tatimet, indirekte. Dhe nga
të vëshëja që mblidhen edhe taksat doganore. Okej, dhe ndërkohë Gjergja mund të më ndihmoj me grafikun ku shpjegon pikërisht këtë që thoni ju. Ndërkohë mund të, nëse e mbaruat zoti Haljeta, mund të unë si thua me shumë respekt, më duhet të mos jem dakord me të gjitha ose me një pjesë të madhe që thot kolegu. Grumbullimi ose mbledhja e tarë në buxhet nuk është qëllim në vetvete. Ai është mjet për të arritur qëllimin. Qëllimi çdo qeveri ka qëllim të maksimizojë, si thua, të rrisë mirëqenien e qytetarëve, të zhvillojë ekonominë. Pra, grumbullimi i të ardhurve e mbushja e buxhetit nuk është qëllimi në vetvete, është mjeti. Mbushja ose mbledhja e parave në buxhet janë mjeti për të përmbushur funksionet që çdo qeveri ka. Këto janë gjëra universale. Pra, pulsimi mbetet kryesor pra, dhe politika. Zhvillimi ekonomik, zhvillimi pra nuk është qëllim në vetvete sepse po mblodhe para më shumë, qytetarët jetojnë më parë, më mirë. Nuk është kjo e vërtetuar as empirikisht, as. Këtu duhet kemi parasysh edhe një gjë tjetër. Dallimi filozofik. Origjia mund të kalojë te grafiku tjetër. Dallimi filozofik i një qeverie të majtë me një të djathtë. Gjithmonë qeveritë të djatha kanë situash në shkruar te një qeveri më e vogël, rrëdhimisht bara të dimorësh më e vogël, sipërmarrë republika është më e vogël, edhe ka më shumë hapësirë sektori privat. Është e kundërta me filozofitë e qeverive të majta, kur i mshojnë gjithmonë një sektori më të madh publik, një, po themi, safety net më të madh, etjere, etjere. Pra këta janë dhe këto diferenca që si thua, bëjnë këtë lloj dallimi. Ndërsa, duke u nisur nga fakti që ka një konfuzion nga njëherë dhe midis terminologjisë, në shumë terma janë nga anglisht në shqip dhe në shqip të tjera. Po, të shohim pak grafikun. Të vëshëja ka mbetur po ai nivel, 20%, dhe gjithçka tjetër është 20%. Pra duhet kemi, pra kur themi taksë shesh, themi në përqindje, kështu që nuk duhet të bëjmë. Ata shohim në grafik. Sofizma. Ai linja blu tregon mbledhjen me TVSH, pra në buxhetin e shtetit është ajo që kontribon më shumë apo jo, në të ardhmen vjenin e taksave. Që garanton pasaj ato që thatë ju rrugët dhe punësime kështu me radhë. Dhe po përsa i përket tatimi mbi të ardhmë personali, ka patur rritje këto vit në të ardhmë të shtetit apo jo? Nga vitit 2008. Po absolutisht ka patur, sepse është rritur, pra janë shtuar numri i personave që janë futur në skem, që kontribojnë, që janë formalizuar e tjere tjere. Ndryshën nga kur paguan 20% apo 25% tatimi i pagën, paguan 10%. Dhe kjo është evidentuar me shifra. Jo vetëm në masë absolute, por edhe si numër punojësisht të regjistruar në organet tatimore që paguajnë kontribute etj. Etj. Është reduktuar edhe kostoja e sigurimit social. Po. Me 1/3, domethënë, qoftë për punëmarrësin, për punëdhënësin, fal, nga 20% u bën në 15%, pra reduktuar me 30%, pra punëdhënësi kishte incentiv për të marrë më tepër njerëz në punë, për të mbajtur njerëz më shumë punë, sepse sigurimi ose kosto e punës. Zotë Rumbullaku, për të rikthyer asaj që ju thatë pak më parë, barazia dhe politika sociale, a mendoni në të vërtetë se taksa progresive në farmë njëra adreson këtë shqetësim në Shqipëri, me kushtet që ka ekonomia shqiptare, me themi me përqindje që ka të pasur, këtë përgjegjësi të varfërve? Tani, mos ngatrojmë prapë, deri diku kemi disa mendime ndryshme në të rast, po tatimet mbi individin kanë dy forma. Janë format kur tatimi godet të ardhurën që merret, dhe kryesisht tu përqendrohet debati, pavarësisht se nuk duhet përqendrohet në tu, sepse e tha dhe ndoshta zoti Nezir që ne kemi tatim mbi të ardhurat që mund të jetë ulur, kemi kontributet që i bashkangjiten deri diku, por ajo është më pak se gjysma. Dhe kemi tatim mbi vlerën shtuar që është tatim standard. Është tatim me normë 20% dhe ka shumë pak përjashtime, ka shumë pak favorizime. Momentalisht në Shqipëri nuk ka asnjë favorizim të qartë që të jetë social. Ka favorizim përpara kjo. Ka favorizime. Nëse mund të bëj një koment për këtë, në çdo FMN-ja, në çdo raport, në çdo situatë edhe situatë raporte shkencore të provuara. Në 1997. Ndërhyrjet duhet të jenë sa më të vogla në strukturën tatimore dhe nëse shtresat që duhen favorizuar duhet të favorizohen për bruto situash ose të paguhen ekstra, por jo të ndërhyhet me favorizime në sektor të veçantë. Sepse ajo krijon shtrëmbrime, krijon problemin e ekonomisë. Vjen një herë me ndërhyrje taksa, pastaj rishpërndar. Dhe pastaj shtresat në nevojë duhet të kompensohen dhe për t'u kthyer këtë tatimi, të gjitha besoj që gati i vit po bëhet. Kjo është reduktimi i tatimit mbi pagë deri në $300 për shembull, që nuk tatohen fare. Pikpamja që Shqipëri ka 16 vjet që diskutohet. Ne nuk do jetojmë
gjithë jetën me një TVSH standarde. Ja të marrë zotë vetëm një argument, po ja, po këtë. Ne kemi rastin e Greqisë. Greqia është vend që ka hyrë në vitin e 6 në krizë. Vitin e 6 me rënje ekonomike, vitin e 6 që FMN-ja shkon çdo 3 muaj në Greqi dhe bën një raport. Dhe Greqia dhe ka kërkuar ndjesë FMN-ja për Greqinë, ka thënë që politika pas ka qenë mjaft. Po them vetëm një fakt. Në 6 vjet ndryhyet vazhdueshme, i vetmi element që nuk ka ndryshuar në lidhje me raportin midis zërave tatimor, është TVSH-ja e ushqimeve. Pra TVSH-ja e ushqimeve në Greqi nga 9% që ishte, ka shkuar 12%. Dhe norma standarde është 23%, pra qeveria greke nuk guxoi që të çonte në nivelin standard të VSH-në ushqimeve, dhe gjithë ushqimet shiten akoma në Greqi me normë të rregulluar. Ti bëj një pyetje dhe sepse ka ruetur favorizimin. Ti bëj një pyetje, atë ju mendoni që shtresat e varfra shkojnë dhe blejnë ushqime në ato pika që janë formale apo shkojnë shpesh herë në tregun i cili është bujësor apo jo që nuk jep as fatura. Patjetër, edhe kjo është. Domethënë, nëse ne e lejojmë informalitetin dhe themi që le të jetë informaliteti ai që zgjidh pa barazinë fiskale, po përsëri këtu kemi diferencime se ligji fiskal në Shqipëri nuk zbatohet, kudo njësoj, në Tiranë zbatohet shumë më tepër se në Parëthinë. Pra, në Tiranë ato që kanë të ardhur më të pakta e paguajnë barën fiskale shumë më tepër se ato që kanë të ardhur të pakta në periferi, në qytetet vogla. Kështu që ka kaq shumë pabarazi dhe kaq shumë situata, le të themi, jo të drejta, të cilat në një lloj favorizimi të pjesëshëm, po, besoj se do ta ndihmojë situatën. Dhe mos harrojmë, unë vërtet nuk e perceptoj dot, pa diskutim, FMN-ja e Greqisë mund t'i ketë thënë për 5 vjet rreth që të rrisë të VSH-n ushqime. Nuk flasim për një ushqim, po flasim për gjithë gamën e ushqime. Pra, të VSH-ja standarde është për veshjet, është për produktet e tjera, për gjithë shka tjetër. Do ndalim pak për sa i përket faktikisht se në media është përmendur që të VSH-ja në Shqipëri mund të rritet deri në 22%. Unë këtë nuk e besoj, gjithsesi, okay. Po dëgjojmë shumë. S'di mas gjë, domethënë. Jemi akoma në një po vjen po mbyllet viti dhe vetëm të them edhe një fakt tjetër lidhur me FMN-n. Për mua është një nga ndërhyjet më të mia që ka bërë FMN-ja në vitin 97, klasën nga fundi i vitit, kur të VSH-ja në Shqipëri ka qenë 12.5%, të e kam thënë disa herë, FMN-ja ka qenë ajo që ka në thonjza detyruar qeverinë atëshme të re, po, që të arris direkt nivelin 20%, pavarësisht atëre mund të konsiderohet një katastrofë, një të VSH-ja që rritë nga 12 deri në 20. Por 20 tani e 97-s, e 98-s, se një janar 98-s ka filluar, është tatimi që kam bajtur, ne bim gjithë dakord, që kam bajtur, pavarësisht se ka pas barbarazi gjithë kohës, kam bajtur shtetin këmbë. Këto 16 vjet. Ishte padhe nga grafiku dhe mund ta rishojmë sërish. Zoti Cego, po më faqi ndërpreva pak më parë. Po, nuk ka problem. Tani kjo pjesë e emisionit u fokusuar në tre çështje. Po. Në ato, domethënë vendosjen e sistemit taksave dhe pastaj përjashtimet që i bën sistemit, te TVSH-ja dhe u fokusuar edhe pak te pjesa e ushqimeve. Në elementin e aplikimit të një sistemi taksash kur vendoset që në fillim. Në Shqipëri sapo vendoset sistemi, 6 muaj, 7 muaj sistemi jep rezultat. Pastaj mbas kësaj periudhe ka ndërhyrje, qoftë nga komuniteti i biznesit, qoftë nga qeveritar politikan që janë të lidhur me biznesit, që të përjashtohet ky lloj biznesi nga taksat e kudion. Edhe zotëria janë përpara e përmendi. Nuk është e mira që sapo i vendoset një sistem taksash dhe pastaj këtë sistemi të fillojnë të bëjnë përjashtime, sepse nuk është më ai sistem pastaj, kalojmë sistem tjetër. E dyta, në lidhje me TVSH-n. TVSH-ja ka treguar një stabilitet në Shqipëri në krahasim me llojet e tjera taksave, për faktin sepse është shumë e thjeshtë për të kuptuar, për të mbledhur, për të llogaritur, aq më shumë që nga viti 2006-2007 ne TVSH-n kryesisht e mbledhim te doganat. Tani vim te çështja e ushqimeve. Pikpamja ime në lidhje me të ushqyerit e popullsisë qëndron atë që një popullsi e ushqyer mirë ka produktivitet lart. Por nëse ne reduktojmë TVSH-n te produkti përfundimtar në ushqim, nuk i lëm gjatë i tregtarit që shet me pakicë. E gjithë Evropa, pa përjashtim, qoftë Evropa perëndimore, qoftë Evropa lindore, TVSH-n për inputet bujqësore e ka nga 0 deri në 6%. Do me thënë, plera kimike, tubacione, plastik për serat, okay, pesticide. Pse? Që fermerit prodhoj me kostët ullët. Falin, fermeri shqiptar nuk është kur në mënyrë konkuruse me fermerin evropian, sepse ka TVSH-n e inputeve 20%.
Fermieri evropiani ka inputet me 6% të vëshë. Kjo është hequr dhe prapë po spekulojmë dhe më vjen keq sepse akoma nuk i dim të dhënat, por në media çfarë ka dalë në paketë, kjo mund të rikthehet, të vëshë që është hequr pak për makinerit apo edhe për pesticidet bujësore. Ndoshta për pikërisht për ato që mund të kalojmë pak më pas, për sa i përket borxhit që ka kaluar tashmë në nivelin 68% dhe frika që kanë që ka ndoshta ministri i financave që duke rritur ato taksa do ta menaxhojmë më mirë borxhin dhe s'do ketë nevojë më vonë për borxh më shumë apo jo. Por ndërkohë është gjithmonë kjo vështirësi në financat publike që mund ta balancosh buxhetin ose deficitin buxhetor për vitin e ardhshëm, por do kesh probleme të tjera të këtij karakteri apo jo. Në fakt, nëse mund të jap një opinion për këtë, dua të them që ajo që mua më çudit pak është fakti që po diskutohen njëkohësisht shumë ndryshime. Edhe shumë ndryshime kuptohet e bëjnë pak kaotike situatën dhe deri diku është lëmë njan, është lëmë njan le të themi diskutimi apo trajtimi apo dhe vetë ndryshimi politikës si mund bëhet, politikës tatimore lidhur me mirë administrimin fiskal. Unë besoj se arsyeja kryesore e rezultateve dobta tatimore të këtyre dy viteve të fundit, pra deri në 2011 mund të themi një situatë mesatare tatimore, dhe viti 2012 ishte një rënje e konsiderueshme dhe shoqërohet pa diskutime këtë vit. Dhe besoj që pjesa më e madhe ka ardhur nga keq administrimi pa diskutime edhe nga lëvizje të tjera të sektorëve që mund të kenë ndryshuar peshat të ndryshme në varësit situatë. Dhe ajo që nuk po përflitet, është kjo, mirë administrimi. Dhe pjesa e shtuar e borxhit ka ardhur kryesisht nga keq administrimi fiskal. Nuk ka ardhur nga dëshira e qeverisë. Qeveria po ruante shpenzimet. Pra po ruante nivelin e shpenzimeve që gjykonte minimale qeveria e shkuar. 2008-2009, më thëgjosh vendos taksa shesht apo jo? Pa diskutim, jo, rezultati ka filluar nga 2011 të dobësohet. Po them nga 2011 deri tani, 2010 deri tani është ruajtur niveli i shpenzimit, por ka rënë vazhdimisht niveli i ardhur. Atë ta vim zotin Aldera, pra, qenë se ka qenë i ardhur zot smisa atëherë dhe ka patur akses në të dhëna. Nuk e di nëse ndani këtu një tim mendim. Që është keq me administrimin që ka bërë ta ulin e të ardhur. E lidha me informalitetin. Dhe me thënë, jo çdo dështim si thua është rritjes ekonomike ose jo çdo mos realizim të rritjes ekonomike i atribohet e gjitha sistemit tatimor, sepse kjo është një temë shumë e gjerë, domethënë, që nga sistemi i taksave, por administrimi ka gjithmonë rezerva. Ka absolutisht është bërë shumë, duhet bërë shumë, duhet bërë shumë më tepër. Dhe ajo duhet të jetë, si thua, në pra, duhet të ezaurohen gjithë rezervat që është në administrimin e tatimor. Dhe pastaj, sepse padrejtisht ndonjëherë kjo pjesë e administrimit i atribohet sistemit taksave dhe burra, si ta zgjidhim, hajde të shkojmë vend taksën progresive dhe po nëse nuk përmirëson administrimin, çfarë do lloj takse, çfarë do lloj sistemi të vësh atje nuk do jap rezultate. Jo, taksa progresive nuk është lazim për tarët, nuk është për të rritur tarët. Tarët mund të rriten nga. Për të rritur pra, sepse për të sjellur borxhin në çu pra, që se është për tarët, është për të rish për ndar. Taksa progresive flasim për pjesën e tatimit mbi tarë personale, është për të rish për ndar. Këtë tatim tarë personale është tatim mbi fitimin e tjerë tjerë, pra janë sër për të vëshën e tjerë tjerë, pak me çfarë po thuhet, asgjë nuk dim precize. Pra është një rishpërndarje me fjalë tjera. Tatimi mbi fitimin do jetë përsëri me një normë fikse. Ne flasim për tatimin mbi tarë personale që ka rishpërndarje. Tatimi mbi fitimin, pastaj ke plot kompaninë e dim të mëdha, të cilat realizojnë fitime të konsiderueshme, jo vetëm që realizojnë fitime të konsiderueshme, po vitet e fundit kanë filluar të bëjnë edhe shumë, është një term teorik që quhet eluzion tatimor, pra të bëjnë lëvizje brenda kuadrit ligjor të le të themi relativisht dobët që kemi ne, por që mund të transferojnë dhe të ardhmën brenda të tjera. Kjo nuk mund të ndryshojë gjithë sistemin fiskal për 2-3 kompani të mëdha. Jo, nuk janë 2-3, janë më shumë se 20 apo 30 kompani të mëdha, të cilat kanë fitime mbi le të themi 5 milion dollar secila dhe nga këto kompani kuptohet mund mblidhet më kollaj kjo shtesë. Pjesa tjetër pastaj ka një rezultat më modest. Atëre, zotit Cego, nuk e di si e shihni ju, dy pyetje kam faktikisht dhe mund të ndihmoni. A është e nevojshme ndryshimi i sistemit fiskal? Pra, kemi taksë progresive në mungesën të një studimi apo të një metodologji që të jetë e pranueshme që taksa e shesh nuk e arriti qëllimit, që zoti Rumullaku thotë që është për rishpërndarjen apo për parazinë sociale. Dhe e dyta, për sa i përket pikërisht
mungesës së paketës fiskale për akademikët, për bizneset, për qytetarët, për të ditur, se sa do jetë dhe të diskutohet për një periudhë caktuar kohë. Për shkakun 2-3 muaj konsultim para se ajo të implementohet, që të ketë konsensus më të gjerë social apo jo. Po. Në lidhje me pyetjen e parë. Po. Taksa e shesht akoma nuk është e zauruar dhe akoma nuk e ka dhënë efektin e saj në ekonominë shqiptare. Në qoftë se taksa e shesht do aplikohet ashtu siç u tha që në fillim, do kishte rezultate dhe do ketë rezultate shumë të larta. Unë e thash, 6 muaj mbasi u vut taksa e shesht, fillun përjashtimet. Të heqim këtë. Nuk është më taksa e shesht. Është një gjë tjetër. Në lidhje me taksën progresive, taksa progresive dëmton pasurimin e shqiptarëve. Shqipëria nuk është në luksin e Britanisë apo të Amerikës, ku kompanitë e mëdha janë të konsoliduara, edhe atyre mund t'i vësh një taksim progresiv. Gjithashtu dhe qytetarve, që kanë edhe të ardhura edhe interesa bankare, ku diun. Ne Shqipëri duhet të krijojmë shtresën e mesme. Shtresa mesme nuk krijohet me taksë progresive, shtresa mesme krijohet me taksën e shesht. Në lidhje me çështjen e dytë që thatë, në përgjithësi në Shqipëri gjithë këto vendimet merren kështu me urdhër nga lart, ecë do bëmi taks, do bëmi ligj, e di ai që është atje sipër. Asnjëherë nuk është marrë mendimi i specialistëve. Konkretisht, themi që kemi model ekonomik, apo ja? Po. Gjithë thonë që kemi model ekonomik. Më thoni mu, ata zotrinë që janë aty në tavolinë, kanë qenë njëherë në një komision pune për të kriju modelin ekonomik? Cili është ai kryeministri i Shqipërisë që i ka mbledhur gjithë pedagogët e makroekonomisë dhe të mikroekonomisë, e ti thot, hajde këtu te tavolina ime të bëjmë një model, se modeli ekonomik nuk është, hajde. Pra, e shihni domosdoshme, po absolutisht bashkëbisedimin dhe absolutisht është gjëja më elementare, është gjëja më elementare për të parë të transparencë. E kuptoj. Besar për të luftuar korrupsionin. Vetëm një ndërhyrje se ka për të gjetur modelin më të mirë që i duhet vendit. Ka një keq kuptim, deri diku sistemi progresiv në vendet e zhvilluara është një përbën, ka një taksim në thel shumë të rëndësishëm. Nuk është një taksim me normat që ne diskutojmë në Shqipëri nga 0, 5, 10, 15 apo 20. Sistemi italian, për shkakun që mund ta njohin një pjesë e mirë shqiptarëve që mund të kenë pas eksperiencë tani, nis norma e parë është 23%, nuk ka farë. Në Britaninë vitet 70 ka qenë 75% për ata që kishin mbi 5 milion pound. Po them tani siç është sistemi italian, pra nis 23% pra? Dhe shkon 43% me katër nivele, pra shteti për çdo lek që ti fiton të merr minimumi 23%, nuk ka farë normë zero. Po nuk e ka problemi italiani minimumin e nivelit jetesës. Po këtë ne nuk mund ta dim, po është sistem. Po e dim shumë mirë. Progresiv që çdo kujt se Italia i ka të ardhurat mesatare 30-35 mijë dollar për frym. Çdo kujt nuk i ka 6 mijë dollar për frym. Çdo kujt i merr minimumi 23% të ardhurat dhe i takson edhe të tatimin mbi konsumin me shifra 20%. Po pra, edhe ato kompanitë mëdha që thonë ju, janë 20 kompanitë mëdha që sipas teje bëkan qef në ekonominë shqiptare. Pse vetëm taksën e shesh paguajnë ato? Po të vëshën, po të atim e fitimin, po sigurime shëqirore, po sigurime shëndetësorit punojzve, po flasim po taksat për pushtetin lokal, po taksat e mbrojtjes mjedisit. Po flasim për individet, tani, çdo vend bot ka një set ma taksash, nuk ka një nomenklatur gjërë, nuk ka vetëm një taksë. Dhe, po pra, ju tha taksa progresive do vjet dhe është mirë të vjet ato firmat e mëdhaja që besart, po marr rast që shfrytëzojnë legjislacionin edhe Kroacis. Pra, unë besoj se do jetë një sistem progresiv shumë i zbutur. Kemi rastin e Serbisë. Serbia ka bërë një nivel 20% në rastin e pagave shumë të larta. Ndoshta edhe ne mund të jemi në të sistem sepse po diskutohet, besoj edhe duke parë vendet fqinjë për të mos krijuar dhe shumë diferencë të madhe. Kroacia e nis nga 15% dhe shkon në 40. Ne nuk jemi si Kroacia pa diskutim, por Kroacia ka shkuar në atë nivel gjithkohës me sistem progresiv. Ju thonë gjatë gjithkohës me sa po shohim pabarazia është shqetësuese dhe për këtë arsye kjo po patjetër ky sistem që pak po diskutohet në mënyrë prapë relativisht më shumë le të themi informale ose jo plotësisht publike, është përsëri një sistem që jep një favor shumë të madh. Le të themi dhe u përmend pak më parë me zoti Haldeta që a the që paga minimale në Shqipëri sot është 220 mijë lekë të vjetra afërsisht. Dhe shumë punësuar, të paktën në gjithë sistemin fason, është afërsisht 100 mijë të marrë një mesatar njerëz të punësuar, të cilët për momentin paguajnë si lloj tatimi mbi të ardhur personal, sepse janë 9-300 mijë lekë që dhe taksa progresive do t'i mbaj. Pra, në një farë mënyrë ne kemi të përjashtuar krejtësisht këta nga sistemi, pra nuk i marrim asnjë lekë në këtë kuptim. Kështu që dhe është
për të parë nëse kjo politikë realisht bën shpëndarjen sociale. Zoti ja dhe pasaj sërish këthemi. Dy gjëra të vogla. Përmenden shumë për qëllime nga më ndryshme ose për edhe për të krijuar një lloj bindje në publik. Ne nuk mund të themi e ka Italia apo e ka Anglia apo ka Amerika sepse nuk ka relevancë, domethënë nuk ka. Jo, pa diskutim, por për informacion. Pra, nuk ka relevancë. Ne nuk mund të bëjmë rishpërndarje të ardhurës kombëtare, si do ta bëjmë këtë duke i taksuar këto, sepse në, për të kthyer te debati i modelit ekonomik. Votuesit shqiptar kanë votuar një program që është në fushatën elektorale dhe u thënë. Po pra po kush e ka bërë atë programin? Tax zero. Kush është ai ekonomist ose ata ose ai grup ekonomistësh që kanë marrë pjesë në realizimin e programit? Politike që kanë fituar zgjedhjet, domethënë ekonomistët e asaj. Kush janë më? Kush janë më të dalin me emra? Nuk e di. Pa pra, të dalin një kryeministër e thotë që unë i mblodha këta ekonomist me emër, filani dhe bë modelin ekonomik. Po nuk ka lidhje me modelin këtu. Po ka vazhduar absolutisht diskutimin deri në fund. Ka një rrugë për ndërtimin e modelit ekonomik. Zoti Ceka, ja të marrë studia dhe rikthehemi se është më keni të drejtë që është më rëndësishme. 5% e shqiptarëve do i rriten taksat. Pra, këto 5% do paguajn taksa për gjithë këto 95%, domethënë, dhe këta 5% i bie që këta, domethënë, numrat nuk qëndrojnë, nuk kuadrojnë nëse bëjmë këtë lloj llogari. Si do mundet që këta 5% të kompensojnë 95% tjetër? Pra, gjithë punonjësit që janë, po themi, gati gjysma e sektorit privat mund të jenë me paga $300, ata s'pagojnë fare, dhe vetëm ky 5% që do tatohet në mënyrë progresive në atë mas, sa, ne dim atë termin e famshëm taksa e ndershme, sa që me një huaj kishin vështërsi për ta komunikuar, sepse nuk rrinë dhe ta... Qëto taksë është ndershme? Është një term totalisht i emetuar këtë vit, 2018. Jo, e pandaj, gjatë viteve të arshme. Kemi të thuar zotin Haldeta, i zëvëndës Ministri Financave nga viti 2009 deri në vitin 2013, zotin Olte Rumbullaku, pedagog, se zotin Enrico Cega, gjithashtu eksperti ekonomisë. Ndjekim pak reklama, kthehemi sërish në studio. Zoti Aldeta, ndërkohë zonja Zotrin nuk pushon debati për sa i përket sistemit të ri fiskal. Besoj se edhe çdo bar apo çdo familje është e shqetësuar apo të paktën po mendon për çfarë do thotë për këto. Ndërkohë mesazhet që na vijnë nga qytetarët, biznese pyesin për industri të caktuar sa do të jetë taksat që do aplikojnë ata, por gjithashtu edhe qytetarët e cilët thonë që është e nevojshme të respektohet ligji. Dhe këtu hym tek ajo që dhe Banka Botërore e ka marrë ose ka dhe një prologariti që është afërsisht 50% ekonomisë shqiptare është informale, që bënd të kuptosh që në rrasë e luftohet kjo do kjetë më shumë të ardhura. U përmat pak më parë, rëndësia e modelit ekonomik për të garantuar zhvillim e tjerë, por në dërko, si pas auditit të Deloitte & Touche, vetëm 27 miliard lekë apo ishin detyrimet që kishte shteti ndaj 4.6. Okej, dhe afërsisht 900 milionë euro. Duke që pretendoi që ishte një shifër më i lartë. 230 milionë dollar. Dhe ishin vetëm 150 firma, të cilat i shteti ka detyrim. A është imperative apo duhen paguar këto së më shpejt, a mund të shlyhen këto më vonë për të paguar taksat e shtesë? Atje është një diskutim që mund ta hapet dhe për të parë modalitetin e shlyerjes së kësaj. E çfarë thotë kjo për ekonominë? Po sa më shkurt se është një ndër pikat se ka disa të tjera. Shumë shkurt, por përpara kësaj ne jemi në momentet kur po vjen fundi i vitit, se thua, në 2-3 javë, akoma nuk dihen gjithë këto variabla, ka aq shumë të panjohura sa është shumë vështirë edhe për të diskutuar për to, pa le pastaj për të folur për sipërmarrjen që nuk e di sa se me çfarë sistemi do ballafaqohet në një anë. Çfarë thotë kjo tërësi? Kjo vënë thotë predikueshmëria mungon ajo situatë vazhdimësia dhe zbatimi ligjit që themin e, ose reduktimi evazionit e tjere. Në fund të fundit shkon gjithë sa zbatohet ligjit, pra duhet zbatuar ky sistem ligjor që është, pa. Dhe pastaj amendoj ligjit, por në që se nuk zbatojnë këto që janë, dhe këte e kam të afate, të gjithë gjërat.
Ani shkojmë te faturat. Është diskutuar shumë kohë, edhe përpara zgjedhjes edhe mbas zgjedhjes problemi faturave, 230 milion dollar. Thuhet që do paguhen të gjitha me njëherë, thuhet që do, domethënë po këta janë angazhime që domethënë kanë përveç si thua asaj premtimit brenda, nuk shikohen me gjaftësi dhe me një dozë realiteti. Është thënë në takimet e qeverisë të bankës qendrore të FMN-s që do t'i marrim hua nga bankat e zhvillimit ose nga FMN-ja etj etj. Njëherë FMN-ja nuk jep kredi për këto që t'jemi të qartë. Okej. Okay. Absolutisht. Banka Botërore i jep kredi dhe nëse ju kujtohet para 2 muajsh kur ishte drejtoresha për Ballkanin, tha, ju do të na jepni një listë me reformat që ju do të ndërmerrni, do të kuantifikojmë efektet e gjithë këtyre reformave, do të zbuloni dhe rezervat nga huamarrja brendshme dhe çfarë t'ju mbetet do t'ju plotësojmë Banka Botërore. Kjo është në ligjërat të drejtë, është e thënë para 2 muajsh kur ishte zonja Goldstein këtu. Së dyti, ka një burokraci që është normale, sepse ato jo do bëhet një draft marveshi, Banka Botërore është një, si thua, një IFI, me cilën do ndërtosh një kontrat ose një marveshi huaj, do miratohet në Parlamentin Shqiptar, të gjitha ato, dhe rënja dakord, sepse në Parlament miratohet për 2-3 javë, nuk është ashtu, por pjesa paraprake është pjesë jashtë zakonisht e gjatë. Ne kemi diskutuar vitit nga fundi 2011 deri në fillim vitit 2013, një draft, si thua, kemi pasur shumë diskutime për një DPL që të ashtu quhetur kredi, si thua, ose pra, kredi për zhvillim, kredi për reforma, si thua. Sepse banka botërore po heq dorë nga projektet, po jep kredi për reformim, për zhvillim, për arsimin, për shëndetësinë, për sektorin social etj. Pra, me Bankën Botërore do bish dakord për një set reformash që do japin efekte. Do shfrytëzosh dhe burimet e brendshme, edhe përmirësimet e administrimit tatimor, dhe që të mbetet do t'jap kredi. Dhe kjo kredi do të shkojë nëpër gjithë kanalet deri në miratimin e parlamentit, që do të paktën 6 deri në 8 muaj. Okej. Okay. Dhe bien vini dhe janari, faktisht... pra deri në gusht do haj gjithë ky proces dhe minimalisht 30 ditë është ai transferimi i likuiditetit nga Banka Botërore në llogarinë qendrore thesare. Pastaj është verifikimi, sepse është thënë dhe nga qeveria që do të verifikohen këto punime, pa çka se firmat kanë kërkuar këto fatura, ne do shkojmë të verifikojmë në teren, janë kryer, janë marrë ndërzim, janë në cilësinë e duhur të tjerë, sepse firma vërtet ona kanë borxh, por ata duan koladuar, janë brenda garancisë 1 vjet ose 2 vjet sipas kontratës, etj etj. Pra nuk është një gjë që bëhet më një herë. Do të doi deri sot 1 vit. Dhe kjo... Në rastin më të mirë sot 1 vit mund mbyllet kjo faturë. Në rastin më të mirë dhe ju nuk keni zëri vetë faktikisht regjistrojeni këtë dhe un kam dhënë një në fund gushtit kam patur një shkrim për këtë gjë dhe kam thënë ai duhet bëhet me burime të kombinuara, pra jo vetëm me burime të huaja, por edhe me të brendshme dhe duhet bëhet për 2 vjet, jo në 1 vit. Pra, edhe e shtrirë në kohë dhe e diversifikuar në burime. Për arsye janë 10 arsye për këtë gjë. Kjo është mendimi im gjithmonë, por për të pasur një eksperiencë, për të patur efekte anësore sa më të vogla. Okej, çfarë do thotë kjo? Dhe për të qenë realist. Nëse marrim këtë dhe për të qenë real. Dhe nëse marrim këtë si vërtet propagandë nga eksperjenca juaj dhe duke qenë se keni qenë zëvendësministë dhe gjithashtu ekonomist me eksperiencë, në këtë kundërshtim do thotë që në shtator të paktën të vitit 2014 mund të shlyhen bizneset, ato që tham pak më parë për zotin Rumbullaku dhe kjo më famëllon vështirëson akoma më shumë ato goditje pozitive që do të ketë ekonomia shqiptare me shlyerjen e këtyre bizneseve. Tani duhet të kemi parasysh diçka, shifra 24 miliardë është e përafërt me investimet publike të brendshme planifikuara gjatë vitit 2013. Pra, duhet të kemi parasysh që rreth 70 miliardë investimet e brendshme financuar me janë 27 miliardë. Po, të brendshme. Dhe duhet të kemi parasysh një gjë që investimet e zëri vetëm, i cili ndikohet në mënyrë drejtpërdrejt nga ajo që tham nga vështirësia për të pasur fonde. Dhe meqense ka pas vështirësi për mbledhjen e fondeve, investimet janë shtyrë dhe rezulton pak a shumë një shtyrje një vjeçare e pagesë tyre. Dhe prandaj dalim pak a shumë këtë gjë me një vjeçare dhe pa diskutim qeveria tani kërkon ndoshta një lloj borxhi të menjëhershëm për mbaruar investimet e vjetra, pra ato që janë planifikuar, janë nisur, janë le të themi kontraktuar që më parë dhe të nis vetë pastaj investimet e veta nga një situatë ere, situatë zero në lidhje me gjithë procesin
e planifikimit, buxhetimit dhe në vazhdim. Kështu që është një lloj përfundimi i situatës aktuale. Po duhet harrojmë që ky është vetëm një komponent i borxhit sepse kemi lënë pa përmendur rimbursimin e TVSH-s. Rimbursimi i TVSH-s për mua është një nga elementet më të rëndësishme. Po. Rimbursimi i TVSH-s shkon kryesisht tek eksportet. Dhe eksportet kryesisht janë kompanitë e huaj që kanë investuar në Shqipëri, kanë investuar për taksën e shesh, kanë investuar për avantazhe të tjera dhe kur vjen puna, shteti nuk i kthen mbrapsht TVSH-n që duhet ja kthejë sepse është një lloj çlirimi të TVSH-s për të eliminuar taksimin e dyfisht të TVSH-s, sepse i bie që të paguash TVSH-n në Shqipëri, të paguash TVSH-n në Itali apo në Greqi ku shkon malli. Dhe kjo shifër është po prapë sipas zëra e ngjashme rreth 25 miliardë apo më shumë. Dhe në momentin që ti nuk nxit eksportuesit dhe kryesisht janë eksportues të mesëm, janë eksportues italian, grek apo vetë vende të tjera të Evropës, të cilët kanë hapur një biznes që ka një xhiro, le të themi 1 milion apo 2 apo 3 milion euro dhe këto japin një vlerë të shtuar, punojnë shqiptarët dhe vazhdon aktiviteti duke kthyer mbrapsht të vëshën. Dhe sipas shoqatave të eksportuesve, ato e thon shumë qartë, nëse ne do kemi avantazhin në këtë rast vende të tjera ja kthejnë. Avantazhi në Shqipëri, thjesht barazimi me shtetet e tjera, që të marrin të vëshën mbrapsht, pa diskutim që në thonjza e shijojnë dhe avantazhin me taksën e shesh. Sepse në këtë rast ato nuk po shijojnë 10% taksën e shesh, sepse paguajnë 20% të eksporteve, të më falni të blerjeve, të vëshën e blerjeve. Kështu që ky është një moment për mua, një moment që qeveria, Ministria e Financave ka vendosur që janarin ta nisë me një situatë zero, një situatë le të themi që shlyen me ndoshta me një hua nga FMN-ja, besoj. Që në janar mendoni që mund të shlyen? Jo janar, po planifikohet shlyen. Po okay, merret një borx, një shumë e vetme që të mbylli këtë. Të merret në janar dhe pastaj është një ashtu thon diskutimi. Si mund të merret një shumë për kaç 230 milion dollar, 200, si mund të merret një shumë e vetme? Po kshu. Për të qenë real, kshu. Ka një kuadër ligjor, nuk diskutimet. Të merret 220 milion. To janë diskutimet, besoj që kemi pak në kemi dëgjuar dhe pak në këtë po i kërkon qeveria FMN-s. Ato janë diskutime të gjata dhe vend vendosë të kushtë. Për të shtuar edhe një gjë të vogël sepse u përmend me që për ta plotësuar këtë pikturën në detyrimet për kontraktorët, detyrimet për TVSH-n. Janë edhe detyrimet që kompanitë kanë ndaj administratës tatimore. Dhe kjo faktikisht 75 miliardë lekë. Pra është dhe ana tjetër e medaljes. Që ka më shumë biznes ai shesë është ai biznesi. 75 dhe 78 miliardë. Ka nevojë gjithashtu shumë shumë është probleme të kompanisë. 75 miliardë tuse, 75 miliardë që një shifër. Për ta bërë pikturën të plotë, domethënë një shifër e madhe e kësaj është e vjetër shumë, është një shifër që është rritur gradualisht, po duhet të kemi parasysh që në Shqipëri krijohen me qindra kompani në muaj në mashtrim fiskal që përfitojnë nga kjo skemë dhe nuk është bërë asgjë për ta. Si është nga ajo, domethënë, nëse ka mashtrim fiskal kanë të dikrat, nëse mund të jetë ajo njërin ajo ekzistoj. Do ta mbajmë në listë dhe këtë them. Patyshim, pra folëm pak për vështirësitë që ka buxheti i shtetit dhe nevoja për të shkruar biznese, por gjithashtu edhe detyrimet që kanë biznesi ndaj shtetit, pavarësisht asaj që bë amnestisë fiskale në vitin 2010. Në kërë kalit e një pik tjetër, gjithashtu është përmendur në media, dhe ndoshta e kemi gabim, por është përmendur rritja e akcizës, apo jo për karburantet dhe për disa produkte tjera, për cigare dhe kështu me radhë, që të ndikon direkte të kosto e jetës përditshme për qytetarët. Zotit Ceku, nuk e di nëse e keni ndjekur dhe çfarë mendimi keni për këtë. Këto bisedat e kësaj javës fundit kanë qenë shumë kështu, shumë ekstravagante për veshin e specialistëve të ekonomisë, sepse kanë qenë pikpamje nga më të çuditshmet, edhe unë nuk e thash pa qëllim atë më përpara që ai që është atje duhet të ulet me këta këtu që të bisedojë. Ndoshta vjen deri ditë ta ftojmë dhe të flasë për ekonomi. Tani për mallrat e luksit, unë se kam shumë problem. Unë jam i qytetari thjeshtë i Republikës së Shqipërisë si gjithë tjerët, edhe nuk mbi shumë në men për cigaret e shtrenjta, për ato whiskit e shtrenjta, po për karburantin, unë e llogaris atë rrogën time që e nxjerr atë pjesën për makinën. Kështu që duhet parë si është e mira e pjesës më të madhe të qytetarëve. Shqipëria nuk është ajo brenda Unazës Tiranës. Tirana brenda Unazës është njësoj si qytetet e tjera të Evropës. Po Shqipëria është atje në majtë malit, ai fshatari që do karburant për autokombajnën edhe për traktoren, është ai biznesmen i vogël që do i çik karburant, që të lëvizë me makinë për të shpërndar produktet. Kjo është logjika. Edhe ne duhet të ecim me këtë logjikë. Duhet që të llogarisim mirë
sa të ardhura kanë qytetarët bruto dhe sa kanë të ardhura reale. Në qoftë se ne bëjmë të balancë mirë, atëherë nuk do të dalim kot pusim broçkulla që jo po do vëmë karburantin, jo po cigaret e apo. Ka një listë, ka një nomenklaturë të madhrave. Madhrat merren me listë. Unë do përmend kështu shembullin e Berlusconit, pavarësisht se nuk është një shembull shumë i mirë për të marrë, po në lidhje me ekonominë, çdo ditë hënë Berlusconi i kërkonte këshilltarëve të vet listën e të gjithë produkteve që eksportonte Italia. Edhe nuk ishin pak, po ishin rreth 31.000 produkte në listë. Edhe në fund ishin ato kapset e akteve, pineskat. Edhe Berlusconi e llogariste se sa pineska ka eksportuar Italia. Pse? Për të rregulluar bilancin. Pra, i thoni që do të kalojmë në mënyrë sa më racionale drejt interpretimit shqiptar, siç janë kokfor, siç janë, por absolutisht me sy të shtot për ndihmën qytetarëve. Për të plotësuar diçka në atë që tha kolegu, nëse, sepse nuk duhet të kuadrojnë, si thua, në një farë mënyre strategjia e këtyre masave me rezultatet që duhet të arrijë. Ne këtë nuk dimë, si thua, nuk njohim të dy anët e... Nëse bëhet llogari që të rrisim 10 lekë ose 7 lekë atë akcizën e karburantit për marrë këtë rast, që është pjesa më e dëmshme, mendoj unë, do shtosh x lekë në buxhet, por do humbësh 5 fishin nga dalësimi i aktivitetit ekonomik. Transporti është një kontribut i rëndësishëm në produktin e brendshëm bruto. Është një përbërës në koston e shpenzimeve të pothuajse çdo aktiviteti etj. Dhe i mbledh x lekë, por mund të humbasësh 3x lekë në aktivitetin ekonomik. Pra kjo është një gjë, nuk po them për një ndryrje të vogël desha të bëja. Një nga fitoret më të mëdha të këtyre 20 viteve është ngritja e sistemit transportit në Shqipëri. Mbani mend në vitet 80, 90, në mes Tiranës kishte dy autobuzat dhe dy nga ato xhipa zuk, kaq. E kuptoj. Edhe ne tani transportin ta çojmë për tokë. E kuptoj. Tani duhet të kemi parasysh një gjë që akciza e kombinuar bashkë me detyrimet e tjera për karburantet në 5 vitet e fundit është rritur në 6 vitet e fundit fare, është rritur nga 27 lekë për litër në 45 lekë për litër. Pra, ka qenë një rritje graduale e modifikuar në tre tatime. Pra, akcizë, taks karboni dhe taks qarkullimi. Dhe kjo ka qenë e vetmja nismë e qeverisë më parshme, e cila kishte karakter progresiv. Pra, indirekt karakter progresiv, se kuptohet karburantin, që se flasim për individet, që se flasim vetëm për individet, jo për bizneset, është kuptohet i përdorë në familjet me tarët mesme dhe të larta. Dhe në që se rritet 2-3 lek, ne nuk e dim sa do rritet, po në që se rritet 2-3 lek, kjo është në vazhdën e kësaj rritje, për që deri tani ka qenë 18 lek për 6 vjetë. Kështu që në qoftë se rritet 2-3 lekë për mua nuk është një rritje shumë e madhe, por në qoftë se rritet më shumë, atëherë mund të diskutohet. Por gjithmonë ka efekt progresiv. Por nuk duhet harrojmë tjetrën, që po diskutohen edhe dy rritje shumë të rëndësishme për mua, pavarësisht se janë anashkaluar. E para është rritja e rentës minerare. Qeveria e pashme e rriti para disa vitesh, e çoi nivelin 10. Dhe është parë domosdoshme, besoj që tritet më shumë dhe është diskutuar niveli 15%. Po, gjendet janë disa lloj industri të cilat kanë një lloj monopoli që duan. Po, dhe burime natyrore, okay. Burime natyrore. Dhe tjetra është heqja e përjashtimit të akcizës po për aktivitetet e ngjashme. Pra këto aktivitete përdorin naftën dhe u përjashtohet nga akciza. Pra janë njësoj të favorizuar, jo njësoj, por janë të favorizuar maksimalisht në raport edhe me bujqësinë, le të them. Pra e marrin naftën pa akcizë, marrin naftën këtë lirë. Kështu që edhe kjo besoj, nëse hiqet përjashtimi, është një e ardhur e shtetit e konsiderueshme. Atëherë jemi në fund fatjesisht, nëse sa një fjalë 10 sekonda, domethënë këta diskutime janë shumë të rëndësishme, janë shumë, por fatkeqësisht nuk janë as shumë përfituese për arsye se ne nuk dimë shumicën e të dhënave, shumicën e informacioneve kur ka mbetur vetëm pak ditë nga fundi i vitit dhe ne vetëm hamendsojmë, domethënë, dhe që nuk është normale për një diskutim nga ana e situatë të vitit si thua, shpresojmë që gjërat lëvizin, por atëherë edhe titulli i emisionit ka qenë
rritja e taksave dhe një pikë pyetje, pasi nuk e dini në të vërtetë se çfarë do ndodhi. Zonja Zotrin, faleminderit për vëmendjen. Shpresoj të kemi sqaruar sa do pak se çfarë do thotë ose çfarë ka paketa e re fiskale dhe çfarë mund të ndodhi me ekonominë shqiptare dhe si mund t'ju prekë juve. Zoti Aldeta, zonjës ministre nga vitin 2009 deri në 2013, zoti Rumbullaku, ekspert ekonomi pedagog në Universitetin e Tiranës, se zoti Enrico Cefo, i cili ka ardhur për herë të parë në emision, ishte kënaqësi. Dhe më jasht interesant këndvështrimet tuaja për sa i përket ekonomisë. Unë desha të shtonja vetëm një gjë shumë vogël, përveç natën e mirë. Përveç natën e mirës, katër gjëra ka Shqipëria. Po. Çiftelin, Skënderbeu, Nën Tereza dhe komunitetin e biznesit. Faleminderit dhe mbylli me kaqere. Ju falenderoj. Zonja Zotrin, shihemi sërish të prindë nashme, ndoshta do të kemi paketën e fiskale ku do të diskutojmë me ekspertët e tjerë pikërisht këtë natën e mirë.